është sot mëshata. Shojmë, është pejtë në burëm. Vërtet është nuk është një vit elektoral, po është një vit para përgatitje për 2025, ku ne synojmë një mandat 4 për forcën tonë politike, familjen më të madhe, më patriotike, më progresiste në vend. Pastaj ti noi fitim nuk e. Vërtet unë s'kam, por ka qeveria. Është luklon, jemi apo si jemi patriot. Ah, mirë thua. Më doli nga mendja. Dhe kush mendonte që me që unë i konsumova 3 mandatet në bashkitë dhe 3 palëzjedhje, do ullë ritmin, ju premtoj publikisht dhe jetë fushata ku unë do impenjohem akoma më shumë, ku do punoj akoma më fort. A, shumë mirë. Po, më shumë se vitin e kaluar. Jo për Edi Rama dhe Partinë Socialiste përse, po për faktin që kjo forcë, kjo kryetar, ka transformuar Shqipërinë në një mënyrë të pa imagjinueshme. I gjithë shumë krye lartë respira. Për te nuk flasin fjalë të mira. Ashtu? Dhe unë besoj që është mision kombëtar, zgjedhja e Partisë Socialiste dhe puna jonë si dega më e madhe në vend për fitoren e Partisë Socialiste. Ore, ca si ky kaptoi shumë garde. Po një hutë do të mbetet ama.